Tani do të vi bashkë me vajzën e saj, autore, gazetare, që ka dashur të vi në ndim për fëmijët e Bulqizës. Çfarë ka ndodhur më tepër rreth këtij aktiviteti dhe pse ajo kishte në fakt të rëndësishme që të vinte bashkë me vajzën e saj, Dea, ndërkohë që jetën e tyre ato e kanë të zhvilluar në Paris, të marrin vesh se çfarë ka ndodhur e gjitha mimoza së bashku me Dean. Dea, mirë se vjen në një studio televizive në Tiranë. Mimoz, mirë se vjen. Nga jeta në Paris, po, në Francë, në fakt vini për një aktivitet bamirësie në Bulqiz për fëmijët atje. Po, po. Si nisi e gjitha dhe çfarë ka ndodhur që ta marrin vesh, unë nuk e zbulova. Jo. Dhe do doja të merrni vesh edhe arsyen sepse së bashku me Dean. Po. Sepse momentin e parë me Dean e kemi parë në YouTube, kemi parë një emision që ishte për fëmijët në Bulqiz, të cilët jetojnë në kushte të vështira familja tyre, dhe ata mblidhnin gure me xixa, siç i quanin ata, në malet e Kromit. Dhe kjo ishte ajo që na bëri të kërkojmë diçka më tepër, çfarë po ndodh, sepse moshatarët ishin sa Dea, domethënë kishin të njëjtën moshë. Dhe kjo që na trishtoi pak të shikonim këtë gjë që ndodhte në Shqipëri, dhe duke qenë se nuk është hera e parë që unë organizoj diçka me fëmijët në Shqipëri, me fëmijët e moshës së tyre, vendosëm që tham patjetër të bëjmë diçka edhe për fëmijët e Bulqizës. Ideja si fillim ishte për sa i përket të dërgonim disa libra, meqense jemi shumë të lidhur pas librit, edhe tham të dërgonim disa libra qoftë në frëngjisht. Po përpara kësaj, përpara se dalim te këtë ajo se çfarë menduat, doja për shumë përjetimin pak çfarë mendove ti Dea, ndërsa i pe, domethënë ata djem vajza, mosha jote që po luanin me këta gurë me xixa. Po nuk kisha shumë mirë, pse ne kishim çfarë duam pak a shumë, edhe ata duhet të punonin, kur kalamaj duhet të shkojnë jashtë edhe të lozin me të tjerët, dhe nuk unë djeva mirë. Edhe ti qarë i the mamit, për shumë si të du kjo? Po i thash, ti dimojmë pak, ti japin që nuk qarë librat për të mësuar dhe gjera kështu. Me shqipen mirë, dhe mirë. Dhe këtu lindi kjo, po themi, një dëshira nën e bi për të dhuruar. Po, po, po. Së bashku edhe djali, a i është diçka më aktiv faktikisht, që është dhe më i vogël, 9 vjeç, Lysini. A i mblidhte lodrat, makinat e këto për çunat, sepse ata që pam ne më tepër ishin djem që punonin atje. Dhe tha, mami, unë kam kaq shumë lodra, kaq shumë makina, më thanë, ata nuk kanë asgjë atje, për deri sa shkojnë dhe mbledhin gurë. Dhe solëm, do me thënë, i morën parasysh, do me thënë, edhe dëshirat e fëmive, edhe u organizua me këta aktivitet që nuk ishte vetëm yuni, i imi Idea sa për Lysienit, por me ne u bashkuan dhe bashkat detarë të tjerë, bëra thirje, bëm thirje, do me thënë, që edhe për aktivitetet e tjera që organizojmë, nëse është e mundur që të dërgojnë mendima, qoftë në vlerë monetare, qoftë në vlerë materiale, dhe një pjesë e madhe u treguan të gatshëm, që nga Amerika, nga Kanadaja, nga Gjermania, Italia, Franca, Belgjika, Zvicra, me thënë, dërguan dhurata dhe fëmive në emrin e tyre, do me thënë që u shkoj direkt dhurata. Po ti kisha bërë një database pasaj, me emrat e fëmive, me gjitha këto? Atëherë, unë lidha me bashkine, qytetit të Bulqizës, që falenderoj ashtë mase, sidomos të zonjën të Uta Cami, cila më ndimoj ashtë mase përsa i përket anës logistike, duke më dhënë emrat e fëmive jetim, të qytetit të Bulqizës, por në fakt atje kishte më shumë dhe rethinat, por ne nuk mundeshim dot, ishte hapi parë dhe ishte diçka e shpejt, me qënë se udhëtimet tona janë të kushtëzuara kur vim në Shqipëri, me thamë. Edhe për aq kosa sa ne u organizuam, besoj se doli diçka këndshëm, qoftë ne që investuam, emigrantët që investuam, dhe plus bashkia e Bulqizës, që vërtet na dha një ndim shumë të madhe, me thamë, për ta organizuar sa më mirë aktivitetin, pasi mund ta në dy pjesë. Në pjesën e parë ishte për fëmijët të cilët ishin të ftuar bashkë me nënën e tyre, shumica ishin nënën, do më tha nuk e kishin mungonte. Baba ishte ai që kishin humbur nga jeta e tyre. Po, kishte humbur jetën e minjerë. Dhe fëmijët për të na falenderuar, ata ishin veshur me rroba tradicionale të rrethit të tyre,
Kënduan, kërcyen, së bashku me fëmijët, kënduan, kërcyen, do me thonë u bëj një spektakel i vërtet për fëmijëve. Mm-hmm. Dhe ne u ndiem mirë, duke sikur e haruan pak atë trishtimin dhe ata e haruan atë trishtimin sepse ishin në qendër të vëmendjes ajo mm-hmm. ditë. Kurse mbas dite, ishim me aktivitet tjetër, ishte kinema e hapur, që falenderoj zotin Skënder Jaçi që është producent, dhe ai më thonë, dha filma vizatimor për fëmi në ekranin e hapur, ekranin veror, u dhanë filma vizatimor për fëmi, ishin dy artistë, Erion Mustafa Raje dhe Bujara Siriu, të cilët krijuan një spektakël të vërtet mm-hmm. me fëmijët, të cilët kënduan, recituan atje sikur ishin në sken, dhe kjo gjë ishte shumë e bukur, sepse ishte herë e parë që ata ishin në qendër të vëmendjes. Dhe më pas u dha dhe film për fëmijë, domethënë, për familjarët në darkë dhe kaloi këndshëm, domethënë. Një ditë e kaluar ndryshe e kaluar bukur. Dea ishte aty? Po. Po, patjetër. Ti Dea zure ndonjë shoqe apo ndonjë shok aty me fëmijët? Kam flasur me të tjera edhe i kam flasur. Po. Njohë e Argitën. Po, edhe kemi shkëmbyrë. Dhe më thënë, folët, keni bërë mua bet. Po, shkëmbyrë adresat mm-hmm. me një vajzë që ishte atje. Mm-hmm. Dhe veshur me kostumin popullar. Besoj ti ato valet, nuk i nje, a? Valet, kostumet popullore të fëmive. Zonës ande jo. Zonës ande jo. Këto nuk i kështë e parë ndo njerë, po i pa vërtet realisht, do me thamë. Mm-hmm. A pati për shumull dyshime, ose në një moment stepje, Mimoza, edhe nga ta që do dhuronin, se edhe në pjesën e parë folëm me një vajzë pikërisht që ndo njerë eksiston, do me thamë dëshira shumë e mirë, po varet edhe sa të mbështesin për para, për donacione, se është edhe skepticizmi që a do të shkojnë vërtet në aty ku duhet ato para, apo jo? Natyrisht, sepse kjo është mentaliteti shqiptar, të themi atë që është. Po së është mentaliteti, jo, se sa ndoshta dhe ka ndodhur, dhe prandaj është ky dyshim. E kuptoj, sepse unë flasë për mentalitetin në vendin në të cilin ndodhem. Shteti për shumull i përkra shumë njerëzit që dhurojnë. Mm-hmm. Dhe thotë, në momenti që ju dhuroni, unë do t'ju ndihmoj, do t'ju jap, do të thonë, do t'ju fal një pjesë të kësaj që ju keni dhuruar. Mm-hmm. Kurse në Shqipëri për shumull njerëzit dhurojnë sipas zemrës, sipas asaj që kanë. Ka njerëz që kanë shumë, ka njerëz që kanë pak, por falin. Dhe është ajo që ju tha, do me thënë që kanë frikë, mendojnë dofta do shkoj, apo nuk do shkoj në destinacion. Unë e mora këtë risk duke premtuar që çdo gjë që do bëhet dhurat, do t'ju shkon të fëmijëve. Dhe prandaj edhe i fotografuam fëmijët, edhe ata personat e cili kishin dërguar pako për fëmijët me emra, dhe atyre i morëm në foto për të parë që vërtet, sepse ata duan të vazhdojnë sërish, që t'ju dërgojnë dhurata fëmijëve, qoftë mm-hmm. për një shtator, ose për shërbim dhe si një moment kontakti, në lidhje me styre. Po, kjo ishte domethënë ideja që edhe kjo ishte edhe për mua domethënë diçka që të vazhdonte, mos ishte thjesht ky takim dhe pastaj të mbyllej. Dhe çdo ditë tani po vazhdojnë të dërgojnë dhuratat që janë të prapambetura që nuk arritën dot domethënë. Mm-hmm. Edhe po vazhdojnë që t'i mbledhin në Bashkinë e Bulqizës që t'ia ushpërndajnë familjeve, sepse janë të destinuara për ta domethënë. Ti her pas here i mban këto marrëdhëniet me Tiranën, me këto aktivitete, domethënë ç'të bën, domethënë që të mos vazhdosh vetëm me punët e tua kur i thon atje. Është e pamundur. Është e pamundur sepse minimumi unë do vi dy herë në Shqipëri. Nuk mund të kalosh indiferente pas për ato që ndodh këtu. Dhe ajo që është tjetër është që fëmijët e mi janë në shkollë dhe një herë në vit ata organizojnë dhurata, sidomos për vitin e ri, për fëmijët në vendet e varfra. Mm-hmm. Dhe Shqipëria duam apo nuk duam ne, si Bulqiza ka dhe qytete të tjera. Donc dhe mendimi është gjithmonë pse mos të ndihmojmë në ato qytete, në ato shkolla që kanë nevojë. Ah, je futur pak domethënë te pjesa e shkollës, po, atë. Edhe shkollës, po pastaj edhe për sa i përket aktiviteteve tjera që kemi organizuar me smiq, domethënë që nuk ka të bëjë me probleme sociale, por një far manifestimi, si të thuash, për të treguar që ka gjëra që mund të përmirësohen. Mhm. Këto ditë që gjendeni në Tiranë, u shfrytëzuan si për aktivitetin, si për të bërë pushimet, po themi? Saktë. Po, gjithmonë me një ide mbrapa kokës. Mbaron një aktivitet, duhet bëj diçka tjetër, domethënë, për mua është pothuajse evidente, një herë në vit duhet bëjmë diçka. Mm-hmm. Vazhdon të pëlqejnë pushimet në Shqipëri. Sepse merrem me diçka, domethënë, kam adrenalinën e aktivitetit edhe të njerëzve këtu që vërtet çdo ditë më shumë bashkohen atyre aktiviteteve që organizojmë ne. Mhm. Ty dhe atë pëlqen këtu në Shqipëri?
Po, shumë. Në qytetin nga është mame më origjine ke vizituar, besoj, ha? Po. Beratin, pëlqen Berati? Po. Po, cili qytet në Shqipëri pëlqen më tepër? Nga sa ke parti? Skrapar. Skrapari, vërtet se. Kemi që në kanionet e skraparit, prandaj, të pëlqen. Edhe ti është në natyrë, komplet, nuk punojnë telefonat, nuk punojnë interneti dhe ka vetëm lëra në natyrë. Prandaj dhe ka pëlqyer skrapari. Shumë mirë, ku ta gjesh fëmijët larg telefonit. Ju uroj t'ja kaloni sa më mirë Mimoza Dea edhe këto ditë dhe ta shijoni Tiranën dhe Shqipërinë për të vijuar pastaj në rrjedhën normale aty në përditshmërinë tuaj. Faleminderit edhe një herë, do të shkojmë në publicitet për të ndruar në fakt edhe atmosferën nga pjesa e parë në të dytë, do të jemi në një kthimin e një personazhi që besoj ka nostalgji për të, sepse bam, mja bëri në një moment me një këngë shumë i njohur dhe u zhduk. Se që u tha, i ku në Greqi, erdi, pa gjitha këto, ta marrin verë, sepse është rikthyer me një këngë gjithashtu, Gjibani, pas publicitetit.